Etave, kthehu mbrapsh. Por nata tyre që janë burgosur sot nga Spaku, unë nuk do i paguaj shtetit pjesën time. Jo, jo, absolutisht, jo, jo. Unë të them që atyre 5 vetave të 5D-s thuaj që mi ktheni pak mbrapsh ato 30 milionë euro që bodhën. Edhe po lëri domethënë dhe gjeni formë. Sa do ti taksën? Që t'ia themi qytetarëve, po edhe që ose sa duhet të jetë? 8%. Si është në rajon një herë? Sepse për shembull 23% që ka shumë të drejtë këtu. Rajoni si e ka Çoçoli? Ta bëjmë krahasim me rajon. 9% në Maltëzi, 9% në Kosovë. Shumë drejt. Atëre thuaj, e dua sa malazezi, e dua sa kosovari. S'ka asnjë gjë të keqe. Hajde të bëjmë një lobing që ta kemi, jemi një grup. Po mos jemi të lobing këtu se këtu nuk të pyet asnjë njeri. Këta i morën dhe nuk i pyet njeri profesionistët e lira që të 29.000 për ndoshta përfshirë edhe ty edhe unë, kur na erdhi ajo deklarata që diskutuat, që u ndjemi çik, është një shok psikologjik sepse është periudhë tranzitore. Ky do të jetë një vit me këto kështet shumë i parregullt. E para ka shumë të drejtë Klodit. 30% nuk u, sepse ishte e pamundur, ndërse do shkonin në burg këta tatimore që po na çojnë neve këto njoftime tatimore, nuk mund të realizohet dot. Dhe do të kaloj e ta shumë bukur në kredit fiskal. Çfarë është krediti fiskal? Paratë që na detyrohet shteti. Po, që supozoj që ti mbyll biznesin mbietor se falimentove, ato paratë i humbe të gjitha. Të zezë gjithçka. Nuk duhet ta nxjim gjithçka, unë vetëm këtë kam i dashur Klodit. Të ti aprasin, supozoj që një inxhinier ndërtimi apo një arkitekt ka bërë një projekt. Tek projekt vitin e kaluar, punon, është i punësuar në një aktivitet ekonomik, bën tek projekt, kishte një nip si person fizik dhe supozoj ka arkëtuar 50.000 euro. Dhe ka bërë tek projekt, do me thënë pagesa. Tani këta i thonë që këtë vit ti do paguash 50.000 euro, i s'ka bërë asnjë deklaratë, asnjë koso, kështu që praktikisht ajo i llogaritet me 0,15, do me thënë me 15%, kështu që i bie të paguaj diku ke 750 euro në muaj, do me thënë për 9 muaj radhazi. Këtë taksë. Ky si vjet, ky arkitekt apo ky inxhinier apo ky mjek, nuk do të bëjë më këtë aktivitet sepse është i punësuar diku tjetër. Kështu që praktikisht ky do gjeneroj supozoj një 10.000 eurosh kredit, do të thënë kredit fiskal që nuk do ta shpenzoj asnjëherë. Ky është problemi, do të thënë marrëzia, kalimi nga ekstrem në ekstremin tjetër. Mund të ishte